E duke ngelur tek nafta, produkti që importojmë më shumë nga lindja e mesme, si po sillen çmimet e lëndës djegëse në botë? Po duke qenë se Irani është vendi i 7 më i madh prodhues në botë dhe i treti në organizatën OPEC, sigurisht që ka një efekt të rëndësishëm psikologjik. Pa kor kishin kaluar nga sulmi orës 2 të mëngjesit, ndërkohë që çmimi u rrit në 90.45 dollar, ndërkohë që për ditën e sotme ka pasur një reflektim në rënje 89.67 dollar për fuqi. Por nëse shohim trajektoren në janar, kemi marrë 15% të qëndruar koherencës, kemi pasur 78.15 dolar për fuqi, ka qenë vlera në muajin janar, ndërkohë që për muajin shkurt 82.86, 85 dhe siç shihet trajektoria ka qenë rritse. Organizata vetëve prodhuese OPEC ka paralajmëruar ndërkohë rënje ose më pak prodhim, gjë që do të përkthejë në çmime më të larta dhe afrimi i verës ku rritet konsumi e bëm situatën edhe më të vështirë, gjë që do të reflektonte në çmime më të larta në tregun ndërkombëtar dhe rrjedhimisht për shkak të varësisë 100% nga importi, do të kishim çmime të larta edhe në pikat e karburanteve në Shqipëri, që për momentin nafta po tregtohet me 187 lek, benzina 188 lek dhe gazi me 61 lek, por nëse do t'i referoheshim trajektorës vitit të shkuar, atëherë mund të përballeshim me çmime nga 190 deri në 192 lek brenda muajit maj. Mario, e cek edhe pak më herët, në drejtim të turizmit, a do të preket Shqipëria? Po, Shqipëria të pak të me Izraelin ka bërë këshilli ministrave dhe miratimin e marveshjes për lëvizjen e lirë të qytetarve, madje pa viza, është pjesë e 10 shteteve të ndërmara në drejtim të kësaj nisme për të pasur sa më shumë turist. Vitin e shkuar dënat nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit tregojnë që ishin 13.458 turist huaj izraelit që vizituan vendin, në rritje të 83% nga 7.346 turist që kanë qenë në vitin 2022. Por sigurisht këto janë vetëm të dhënat për sa i përket Izraelit, janë edhe në pakicë sigurisht por turistë edhe nga Irani, por nga lindja e mesme ka një numër të konsiderueshëm turistësh për shkak edhe të shtinimit të linjave direkte dhe një përshkallëzim i konfliktit atje, sigurisht që do të ulte pa tjetër numrin e 13.458 turistëve, por këto do të ishin vetëm ata nga Izraeli, ndërkohë që kemi një pjesë të konsiderueshme nga lindja e mesme, kështu që do të bënte që Shqipëria të humbiste një pjesë të konsiderueshme të turizmit, ndërkohë që pritshmëritë janë më të larta se sa kur për të pasur të huaj në vend.